Me 64 vota për, Parlamenti i Kosovës miratoi të hënë në parim projekt ligjin për bugjetin e vitit 2021, votimi i dytit të cilit pritet të martën. Miratimi i bugjetit vlerësohet me rëndësi para zgjedhjeve të parakoshme parlamentare që pritet të mbahen në fillim të vitit të ardhshëm, si dhe për të përballur me pasojat e pandemisë COVID-19. Shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike Arben Gashi tha se vota kundër buxhetit është vot për krizën, duke pasur parasysh se parlamenti pritet të shpërndahet sapo gjykata kushtetuese të publikojë vendimin përfundimtar, me të cilin shpallet i pavlefshëm votimi i qeverisë së kryeministrit Abdullah Hoti. Duke pas parasysh se çfarë situatë gjendemi, është jashtëzakonisht më rëndësi që vendi të ketë buxhet. Ketë buxhet që institucionet themelore të shtetit të funksionojnë edhe momentin kur kuvendi shpëndahet. Pra, të nderuar kolegë deputet, ne sot nuk duhet shihemi si pozitë dhe opozitë, sepse pozita dhe opozita sot nuk ekzistojnë. Ne nuk duhet shihemi si qeveri dhe kuvend, se qeveria dhe kuvendi nuk ekzistojnë. Pra, ne duhet shihemi sot si përfaqësues të popullit dhe të interesave tyre, dhe vetëm kaq. Ne duhet sot të japim sinjalin e bashkimit, ne duhet sot që qojmë mesajin se për interesat shtetërore ne jemi të angazhuar dhe të bashkuar dhe të i kalojmë interesat ditore politike partijake apo grupore. Partia Demokratike e Kosovës, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, Nisma Socialdemokrate, Alianca Kosova e Resi dhe përfaqësuesit e Pakicave shprehën mbështetjen e tyre për këtë projekt ligj, megjithse shfaqën kritika dhe propozime për të trajtuar më mirë nevojat e qytetarëve. Dhe sigurisht të pas për bazë rëndësinë e temës për cilën sot jemi këtu dhe për cilën po bisedojmë, sepse nuk jemi këtu për me përkrohë qeverinë, se qeveria vendimi e qoj të shpia dhe mirë bolë, se u po që s'po banë. Mi po, jemi këtu për me i përkro edhe mi mbrojt interesat e qytetarëve të vendit. Të gjendet mundësia që të implementohet propozimi i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës së muajit prill që të ndohen 100 euro për secilin qytetar rezident të Kosovës ndihmë direkte nga buxheti i vendit. Në bazë të ligjeve në fuqi, në rast se buxheti nuk miratohet deri me 31 dhjetor, parlamenti mund të autorizojë shpenzimin e 1/12 së buxhetit të vitit të kaluar, por kjo shumë mund të shpenzohet vetëm deri në fund të muajit shkurt. Hekuran Murati, nga radha televizijës Vetëvendosje, kryetari i Komisionit për Buxhet dhe Transfere, propozoi që të votohet zgjatja ndarjes buxhetore deri në 3 muaj, me që sipas tij parlamenti rrezikon të shpërndahet para se të ketë mundësinë të përfundojë dy leximet e detyrueshme të këtij buxheti. Fjala është para që të votohet vendimi ashtu siç parashihet me ligjin për menaxhimin e financave publike, neni 24 paragrafi 2. Ku thot se kuvendi mund të zgjasë ndarjet buxhetore në rast të mungesës së një ligji për ndarje buxhetore në fuqi, mund të zgjasë ndarjet buxhetore deri në 3 muaj. Pra, sipas ligjit, muaji i janar është i mbuluar me automatizëm në rast se s'ka ndarje buxhetore. Kurse kuvendi me vendim, pra ne sot mund të vendosim që ta kemi edhe zgjatjen për muajin shkurt edhe mars. Por deputetët nuk u pajtuan me këtë propozim, duke votuar me njëherë më pas me 64 vota për propozimin e Lidhjes Demokratike që leximi i dyti projekt buxhetit të vitit 2021 të mbahet të martën. Sipas kornizës afatmesme të shpenzimeve 2020-2030, buxheti i Kosovës për vitin 2021 ka vlerën e 2.4 miliardë eurove. Komuniteti i biznesit në Kosovë, Bashkimi Evropian dhe mekanizmat të tjerë kanë bërthirje që Parlamenti i Kosovës të mos shpërndahet pa u miratuar ky buxhet. Buxheti i Kosovës viteve të fundit nuk ka arritur të miratohet asnjëherë brenda afatit ligjor pra me 31 dhjetor. Buxheti i vitit 2020 u miratua në muajin mars të këtij viti, ndërkaq buxheti i vitit paraprak në muajin shkurt të vitit 2019. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.